Si mendoni, pse ka rënë zjarri? Arkesa në rrjetin elektrik. Për shkak të stinës? Për shkak të stinës dhe ndropje të të njatëshme të ambjende dhe të pavijon. Ku mendoni se ka rënë zjarri? Zjarri, si të rënë, ka rënë kartë në parë, dhe pavijoni i një rëgjës. Pa pasaj? Pasaj, është transportuar, me kjesa e në një kolonë të gjithë kartë, e rëgjës, avancuar kartë 2, kartë 3, kartë 4. Si është vepruar për evakuimin e të smurëve? Për evakuimin e të smurëve, evakuimin mund të shkojnë nga personeli, për arsye se janë funksionale e shkallët e emergjencës, edhe zjarri nuk ishte për masave të mëdha nga kolona. Ishte thjesht tip, edhe ndotja e ajrit nga elementet që përbëjnë kablot elektrik. Kërkon kohë riparimi i dëmet? Duhet po, përkohë se janë 4-4 panelet duhet ndryshu komplet, se janë duhet. Faleminderit.